Jemi sërish në studio këtë herë me Edvin dhe Arbrin. Mirë se erdhët, Çuna. Mirë se gjetëm. Jeni bërë dhe ju mysafirë të përhershëm në shtëpinë tonë me sfidën tuaj. Cili nga ju të dy ka humbur më shumë kilogram sot? Si e mendoni? Besoj se Edi, duke qenë se është edhe pak më shumë se unë. Pak? Sa do të duhet isha më pak? Si ka shkuar përgatitja jote? Mirë ka shkuar, se do shkoj. E ke mbajtur regjimin strikt? Po. Patjetër. As vazhdon, domethënë ti je kështu i rregullt 100% mos çdosh në asnjë pikë? Më duket si shokët e mi që gjithmonë pyesin, a na vazhdo akoma? Ashtu do, mirë, në fakt nuk duhet të jem shumë skeptike sepse ju kemi ndjekur vazhdimisht javë pas jave dhe kemi mos e qartë që jeni shumë të përqendruar në garën tuaj, po edhe mish domethënë të ngacmokan kështu e të vjerë pas herë, e vën në dyshim. Sigurisht, po është ajo na vazhdoi sa ta duam, kupton, po ne që të marrin pak si shembull dhe ty. Martina, si kanë qenë djemt? Është pak e vështirë, ndoshta për të tjerë të besojnë që një individ që vjen nga historik dietë të shfrenuar, le të themi, tani po mban një regjim të rregullt, por që realisht janë duke mbajtur sepse janë shumë të vendosur. Edhe tashmë duket, edhe besoj edhe teleshikuesit e dëshmojnë vetë rënien në peshë sepse kanë filluar dhe në fytyrë të humbasin pak ndoshta nga masa e djamit të faqme. Kënë balë me të më edhe nga bazën dojtëse. Dhe në një bluzë të re dhe po e sho, her pas tëra. Ose vjetër bluzë, nuk kena... S'keni filluar akoma me ndrimin e garderobës. Ska që se vjen se zoni i ri tani dhe do shohim se si ka ndryshuar edhe fiziku juaj. Po na bini xhup se s'po gjeja si gjë. Një në këtu. Sa vesh e xhup një në këtu. Ja, dhe pak. Tani do jesh më çlirët. Se ke ecur shumë mirë edhe me kilogramët e humbur javë pas jave. Arbër, unë dua të di pak nga ty, ka përshme nga ta mishë që mërziten, që nuk bën më të një të një rutinë, qoftë kur është një diel për shumë, duke qënë se jemi fund javë bashkë, takojmë të premteve, ka nga ta që të thonë, hë, më këtë të diel zëvishme ne, të shkojmë dyku për drekë. Po, në fakt është dhe është e vërtet, po, duke qënë se ku më bën një muaj dhe ca, edhe të shkojnë ata e din që unë jam fokusuar të kjo pjesë dhe nuk është një mishë pesh telefon. Jam mësuar e tashma, nuk të birë më në qafë. Po, Matin, si ka qënë e curia e djemëve deri tani? Ka patur realisht ato ndryshime që ti ke kërkuar ose ke pretenduar tek ata? Po, mendoj që po, sepse duke krahasuar dhe peshën e tyre fillestare, këta kanë rënë, domethënë, unë pretendoja që se paku të binin 7 kg në muaj, të pak të ndjemët. Dhe kanë arritur dhe kanë tejkaluar këtë pritshmëri timen, kështu që kjo tregon që vërtet ata janë të dedikuar qoftë në mbajtjen e regjimit ushqimor strikt, qoftë edhe nga ana e palestrës. Dhe duhet të jemi shumë të lumtur që pavarësisht ata kanë bërë të palestër që njëkohësisht kanë ndërtuar masë muskulare, ata kanë rënë po prapë 7 kg, që në qoftë se ata nuk do kishin bërë aktivitet fizik, ndoshta do kishin rënë më pak, e kupton? Kështu që aktiviteti fizik ndikon dhe ndihmon patjetër. Unë dua të di edhe në lidhje me ata persona të tjerë që ti ndjek qoftë edhe jashtë studios tan, duke qenë se pa diskutim që gjithë konkurrentët janë kthyer në një lloj shëmbulli për shumë persona që na ndjekin edhe nga shtëpia. Dua të di a ka patur për shembull njerëz të tjerë me shqetësime të ngjashme me konkurrentët tan që mund të kenë ardhur tek ti, preferojnë dietën e tyre ose mundohen të marrin këshilla të njëjta? Tani, një gjë që është kuriozitet, unë dietën keto e kam shumë për zemër, sepse edhe vetë jam e diplomuar për të, plus që duke pasur edhe pak eksperiencë para se të nisim dhe emisionin me dëshmi shumë pozitive, realisht në kuzhinën tonë, më shumë se gjysma e kapacitetit, tani prodhon keto. Kështu që vinë njerëz tek zyrat tona që thonë, o, dua atë dietën siç po bëni te emisioni. Realisht ka pasur një ndikim shumë të mirë dhe më bëhet shumë qefi, që kanë nxitur dhe individ që ndoshta e kishin lënë pak veten pas dore, ose mendonin gjithmonë që do ta nisë nesër, ose pas vitit të ri, dhe janë frymëzuar. Janë frymëzuar dhe nga histori dhe gjithë secilit. Edhe fakti që kemi kapur bullizmin, që trajtua me Edvin, kam pasur shumë klientë që kur vinë të kun është si kur vjen pa diskutim të këmjeku, por edhe si kur vjen të psikologu, dhe fillojnë më tregojnë për eksperiencat e tyre, dhe kanë pasur shumë individ që thonë edhe unë si a ideali, dhe më bëhet shumë qefi që ka pasur impact e misionin. Në fakt, nuk janë vetëm ata që në ndjekin që shojnë një lojnë ndryshime të këvejtja tyre, por edhe djemë për shumë që kemi këtu në studio, si kurse pamë dhe me Denisin,
kanë patur një zhvillim ndryshe ndër vite. Dhe kemi marrë disa foto edhe këtu në studio, t'i shojmë dhe t'i komentojmë pak edhe djem tan. A, more, kush është kë? Ajmri? Ajmri pati një vështrim ma hodhi kështu. Kështu ka ndryshuar Ajmri ndër vite. Ku je këtu marrë? Me të thëndërin nuk e mbajmë më ku jam. Nuk të kujtohet? Jo, parë. Të janë dhe ndryshime që kanë patur quna ta ndër vite, sa i lezeqëm që të vogël, e shohi marbrin, shumë ndryshe. Do pak nostalgji? Po, dhe më thënë unë dhe kilogramët, fakt i kam mbarë, se duke nga foto më basë 13-14. Po mi se që i vogël e kishën qik bark, barka let. Pak, pak. Ke qënë pak i mbushë kështë dhe i vogël, o? Shumë mirë, avash, avash, po e sillim në ato parametra që do t'i quaj atë të shëndetshme më tepër, se sa ideale, parametra të shëndetshëm për një fizik të shëndetshëm bitë gjitha. Shohim dhe Edvin, se si ka ndryshuar ai, se kemi dhe foto të Edvin sot. Ha, më Edvin! Edvin, pas kështë një bion. Sa i qeshur. More, ku je këtu? Në mes. Ja, dhe të këshojmë edhe me skuadrën e ti. 14 vjeç. Vaj. Po këtu sa vjeç që? 13. 13, edhe më i vogël. Po gjithmonë je marrë me sport, nërko peshën e ke patur. Peshën e ke patur që i vogël. Po, po. Bebe. Moshën, ku isha 18 mujsh, isha vetë me zhi, 18 kile kësha rrit. Ishtë këto? 2 vjetës gali. E të vjosh nga rraste tipike që marrin zhvillim shumë të madhë që kur janë të vegjel. Dhe vërtet, unë o them shumë nënave që të kujdesen për ushqimin e fëmijëve të tyre, sepse në momentin kur fëmijët janë të vegjel dhe fillojnë të shtojnë në peshë, dhjami që formohet është një dhjam me qeliza shumë të shumta në numër. Pra, në qofë se ne jemi në stadin tani dhe bërë një dietë shumë të shfrenuar, merë shumë kalori. Ti ke një numër X qeliza është diamore dhe ato fillojnë dhe të rritën në përmasa. Ndërsa, kur je fëmi, deri në moshën 10 vjeç, në momentin që ti shton në dietë shumë kalori, qeliza diamore nuk rritën në përmasa, por shtohen si numër dhe është më e vështirë për të rënë në peshë. Në raste që është genetike, a është të dalueshme që në moshë fare të vogël dhe mundet gjithsesi të mbahet nën kontroll dhe të fiks të mbahet nën kontroll, domethënë, po, patjetër që mund të mbahet nën kontroll. Sigurisht që çdo gjë është e shkruar në ADN, pra çdo predispozitë apo çdo tipar që ne do të zhvillojmë në të ardhmen. Por sigurisht nëse mbajmë një dietë të kontrolluar, qoftë tek fëmijët apo në adoleshencë, ne mund të parandalojmë çdo gjë. Megjithatë, Edvi besoj që do ta ketë ndoshta pak më të vështirë se të tjerët, jo në këtë stad. Pas 3-4 muajsh kur Edvi të arrit, le të themi 100 kg ose 110. Aty duhet të bëj një sforcim pak më të madh edhe nga ana e palestrës, në mënyrë që këtë dhjamin që ka qenë ekzistues që në atë kohë, ne realisht ta shkrim dhe të nxjerrim në pa muskujt. Edvi ka pak më shumë punë, por besoj që do jetë ndryshimi më i dukshëm. Edhe më i shpejt ndoshta. Po. Pas ke punë vështirë përpara Edvi. Sa shvica do të më bo. Me gjatë ne kemi edhe një surprizë për Matinën. Shiko pak mbrapa. Kemi dhe fotot Matinës se si ka ndryshuar në vita. Ha, me dy gjyshe. Jemi me nostalgji sot në studio. Shohim këto fotot e vjetra dhe di, janë disa element që duken shumë të ngjashëm nga njëra fotot e tjetra. Dhe unë presë edhe të gjej vetën diku rastisht, se në thëmë të drejtën, Shqipëria është vëndi vogël. Matina. Me shfaqet shkollës ke qënë këtu? Me sa duket, ja dhe sa e vogël. Shumë të këndshme këto. Janë edhe ndryshimet e tua nga 2012 në 2017. Ka qënë dhe një lojë regjimi që ti e ke mbajtur për vetën tënda. Unë faktikisht jam rritur në Athinë dhe kur jam këthyrë në Shqipëri, jam këthyrë me disa kilogram bi peshë, por kalova dhe një farë depresioni,
sigurisht kalimi i jetës nga Greqia në Shqipëri dhe shtova shumë kilogram dhe arrita kulmin tim 79-80 kg gati në vit të parë së të dytë të gjimnazit. Dhe arriti një periudhë që unë i thash vetes që duhet të ndryshoj dhe fillova palestrë. Në atë kohë unë bëja aerobi, ushqim aerobike më së tepërmi dhe nga ushqimi, sigurisht nuk mund të bëja një dietë profesionale, por eliminova brumrat, ëmbëlsirat dhe rash, pothuajse 20 kg për 6 muaj dhe bëra këtë ndryshimin që ishte ajo tek 2017. Kjo është gjë shumë e mirë. Dhe në fakt është një shembull i mirë momentin që jep edhe një eksperiencë personale, ndoshta arrin të kuptosh pak më mirë edhe vetë konkurentët tanë dhe je më pranë tyre për t'i ndihmuar. Pikërisht në këtë rrugë tim që kemi marrë të gjithë së bashku me ato mundësi që kemi. Ndërkohë, asu nuk i pas kam shpëtuar kësaj loje sot. Kam qenë dhe unë kështu si top që e vogël. Megjithatë, unë nuk kam shumë foto të periudhës ndërmjet nga aty me ato motorat deri te këto katastrofat e tjera që ndodhen rrugës në fillim të adoleshencës time. Sepse nuk e di se çfarë faze çuditshme kam kaluar unë në jetën time dhe janë disa foto që mua nuk më pëlqejnë fare. Nuk kuptohet kam sjell ato që më pëlqejnë më tepër dhe foto që normalisht nuk dalin gjykundi. Kjo është për shembull nga periudha ime në gjimnazi. Dhe të tjera të fare e vogël, ndërkohë ato veshjet që ja merra borxh babi, se kishte shumë qejf, kështu të dukesha një gjë shumë e vogël në një bluzë erë dhe kunin shumë të madhe apo kur rija në shtëpi edhe qoftë me familjarët e mi. Kështu kam ndryshuar edhe unë. Më thonin çun e vogël. Ashtu. Kjo ka qenë problemi më i madh që kam patur. Më ka çpuar mami veshët kur kam qenë 3 vjeç, mos gaboj se i thonin si i ke çunat, nuk i thonin gocë çun. Mirë, tani është momenti që unë të heq qafe se unë po pash vetën kështu filloj sikletosëm edhe nuk pushoj më, po të marrë të stilolapsin në dorë dhe t'ju vë pak juve në sikletë dhe të shumë se si ka qenë ecuria juaj për këtë javë. Jemi me Arbrin, nga 110 kg që ke qenë në fillim të konkurimit, sot je 101 kg. Bravo. Që të thot 1.5 zbritje. 101. Tani numrat janë të njëjtët, por të renditur ndryshe dhe do të thotë edhe pak edhe zbresim nga 100. Javës tjetër, dy shifrar. Pa diskutim. Javës tjetër dhe Arbrin e kemi me dy shifra. Edvi ka qenë 170 kg, ndërsa sot është 156.3. Bravo. Për dy javë ka humbur 4.7 kg. Mirë, shumë mirë. Sepse nuk u peshua, Edvi. Nuk u peshua javën e kaluar. E kemi me dënim. Edvin, nuk do kaloj kështu me të letë. Amo Edvi, ha, fol një laf. Apo durish kështu, i mërzitur. Duke i mërzitur? Ke përfaj. Ska që do të të shofën, do jesh i lumtur apo jo kur të të vi momenti. Në ndërkohë, djem tanë i kemi parë edhe vajza pa tjetër, se i kemi pak po me kimet i kemi. Kemi parë se si ka ecur edhe vazhdimësia e tyre në palestër. Kemi edhe një klip që do të ndjekim tani pikërisht në këtë lloj aktiviteti e ndjekim. Si çdo ditë, gjashtë humësit tanë, gjashtë humësit fituas më mirë, ndodhe në palestrën CrossFit 21, ku ata stërviten çdo ditë për të arritur qëllimin e tyre. Unë do shkëti nga të smoj pak sot, shojmë se... Si jam me gjënë e fizike, hajde. Përshëndetje! Hej! Një ditë në palestrë që keni rjeshtuar të gjithë, si ata ushtarët një nga një dhe gjelati juaj këtu që është trajner Guma. Përshëndetje! Përshëndetje, mirë erdhët. Çfarë dite kanë këta sot? Atëherë, sot kemi ditën e kardios dhe kemi menduar diçka të veçantë. Do bëjmë një tabata edhe ta shohim në fund si do jenë. Kanë ardhur goxha të rregulluar, por në fund sot duken në form fakt, me sa shikoj unë, edhe janë gati kështu emocionalisht duke filluar që nga Elona që e kam përballë, që është gjithmonë gati. Çunat janë pak më shumë llafe se sa punë duket, apo nuk ka llafe në palestra. Dhe çunat nuk ngelen mbrapa, janë goxha mirë dhe rezultatet e kemi parë gjatë javës. Ndërsa Aurora është e përpikës, është e rregullt. Nuk fletë shumë, do vetëm të bëj punën, ka arë këtu vetëm për të humbur kile, apo jo? Mirë, më thuaj pak të lutem, si është një ditë me konkurentën, si ndahet puna për se cilin nga këta? Kanë të njëjtën stërvitje në ditë? Paka shumë, do më thënë që ndonë e njëjtë stërvitje për arsye se kanë të njëjtën peshë. Do më thënë, punohet më shumë ke pjesa kardios, me peshat punojmë, por do më thënë në ditë veçanta, jo për ditë.
Ok, perfekte. Unë them të vazhdojmë se po mbasim kokot, kështu që 3, 2, 1, gati! Atëre, po fillojmë. Jemi në nxemje, po e nisim me një lojë si fillim edhe pastaj vazhdojmë gradualisht, okay? Atëherë, në momentin që marrim një peshë e pasojmë ke shoku. Ndërkohë që kemi pasuar, ulemi për një burpees. Çohemi dhe pesha duhet të shkojë në fund. Çdo kush që e merr peshën duhet të bëjë një burpees. Denis, ulu burpees. Pasoje. Ulu në burpees. Le peshën në tokë. Ndërkohë që pesha është vënë në tokë, unë marë peshën tjetër dhe vazhdojmë kështu me radhë. Okej? Me komandën time, do fillojmë. Peshat do t'i qojmë edhe do t'i sjellim. Po tek fillimi juaj. Okej? Është një tip gare. Jeni gati? 3, 2, 1, fillojmë! Ullu dhe njësë burpees. Ullu burpees. Vazhdojmë. Hajde, shumë mirë. Vazhdojmë. Peshën tjetër. Hajde, vazhdojmë. O, Denisi, po këtë e quam burpees ti, mo Denisi. Po ullu më poshtë. Ullu, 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 ullu. Ullu dhe njësë, shtriu. Shtriu, meni të të pjot. Po, ta galon me e që është më rëndë se ty. Ajo, Denisi. Vazhdojmë. Te. Jepja, vazhdojmë. Vazhdojmë. Jepi. Shumë mirë, bravo dhe rrisë, hajde, sa më shpejt, ullu për burpees, vazhdojmë, hajde Aurora, gati e pjepi, ullu për burpees, shumë mirë, hajde, shumë mirë, jepi, bravo Denisi, bravo ekipi, shumë mirë, bravo, shumë mirë. Ekipi dënohet me 10 burpees. Bëjni. Kush e dënoha me 10 burpees? Ekipi kundështar. Pse këta për më pak, ë? Bën më pak. Aurora, si ndjesh? Më duket se të bie gjithmonë të ishte ekipi humbës. Apo jo? Jo, në fakt në herë në kaluar ishim fitus. Okej, perfekte. Jeti mirë shte ishte vëndaj. Se burpees pika jota me e fortë? Jo, nuk është. A se Ilmarit duket? Do bët, do bët. Shkini që urej me shumë burpees. Se Ilmar? Dhe lot nga firmaj edhe. Dhe u shikoj në vazhdimësi, dhe u ndjek në vazhdimësi. Arë për mirë ishte i shkreti, e hëngri kod në duket. Hajde, vazhdojmë. Okej, atere, i qojmë pesha në përvënde dhe fillojmë stërvidjen. Ndajmë detyrat për kaqen e parë. Edvi, Elona, Arbi, Aurora. Juve e nisni nga bicikleta dhe row, okej? Në regu, ju e një kaqe e parë. Atere, pjesa tjetër dhe nisi me gocat me Ilmarin, e nisim tek push gjërgë. Në regu, atere, vazhdojmë, ndajemi në përvënde, bëni gati. Edhe jërë nga fillimi, raundit dytë, vazhdojmë, bëhuni gati, hajtë. Ilmari, po të ngacmojnë qonat.
Po vdesin i qikë për më të përndesin. Qëva round i këta një? E kam roundin e 2, tier by, burbis e tier. Kë përqen më shumë? Tier by. Ushtë, përqen ajo, se për skosh që ka të. E gati? Shumë. Kë ke këshu në këndështar më shumë ti nga këta? Kë merë këshu që këtë do të sfidoj? Elon? Elona? Ti e këndështar e ti? Po, se kemi ambicin, brandaj. Po këta tjerët apo? Jo, sigurisht po. Ilmar, po gatë. Kemi një gjë që kemi lënë pesë. Qëne, qëne, qëka qëka? Ka fituar në plengë për herë të parë. Ah, po ti s'ke fituar e koma? U ka fituar për me vete në time, tani do të fitoj me ata. Ah, dhe ti s'u ta lësh, edhe pësë është vajzë. Bojemi gati. Gati. Are you ready? Fire! Vazhdojmë! Ilmar, më shpejt, më shpejt! Jemi! Denis, e lam pandima, se, jepi! O, po, po! Vështu? Bravo, kërce, kërce! Ajo është, bravo! Shumë mirë! Shumë mirë shtërvitja sot. Profesor Guma, të lutem më jep nga një koment për ditën e sotme për të gjithë konkurentët. Atëre, dita sotme ka qenë goxha e ngarkuar, ne sa po shohim në fytyrat e konkurrentëve, duket që kanë marrë goxha ngarkesë dhe jam goxha i kënaqur për pjesën e stërvitjes. Muam duket sikur ankohen, muam u duk shumë qef këtu. Qef ashtu të duket kur smer pjesë. Po qef se ishte me mikrofon dorë kjo. Atëre, bravo ju qoftë për sot. Është ideja që të vazhdojmë kështu gjatë gjithë kohës me këto muaj që kemi përpara dhe të arrijmë rezultatet që meritonë në bazë të punës tuaj. Do e bëjmë dikë të ndihet më mirë sot, kush nga këta ishte pak më në formë për ditën e sotme? Atëre jam i kënaqur nga Aurora sot. Nuk ka pasur ankesa. E mos e kishe nga prania ime? Motivova që më tepë. Jo, është herë dytë që bëj Tabata dhe ndjej ndryshimin. Madje sa herë vi këtu, ndjej gjithmonë më shumë ndryshim. Të pëlqen, është një lloj forme që të pëlqen stërvitja apo jo? Vi e lodhur nga puna, nga ngarkesa ditës e tjera e tjera, dal shumë e kënaqur dhe e lumtur dhe shkarkoj çdo gjë këtu. Okej, perfekte. Kështu që le ta quajmë pak Aurorën fituesen e kësaj dite me veten. Faleminderit. Bravo. Bravo gjithëve. Fitness Tenis.